se cila qëndë është unike. Unike është edhe mënyra si u bën. Saj që gjithë ju keni po shumë billboarda, shumë banera, cerada që jënë përdur për reklamat ndryshme të kompanive ndryshme. Këto materiale kemi vendos që mi dërgu të drenusha gjara për mi qëndis edhe këto materiale mu shëndru në tote bags ose në qanta. Kreatorët e kampanjes për shnet vendosën që parat e mbledhura nga shqitja e qantave t'i dhurojnë për fëmijet që vuajnë nga kanceri. Duke pas parasyshe, unë jam një nënë dhe të shqyse, një vajzë 3 vjeqare dhe kur e di që diçka e tillë mundet me ushit edhe me ndihmu fëmijeve të cilët kanë nevojë, ajo është diçka e papërshkrueshme. Përdorimi materialeve të riciklueshme nga artistë do t'i shërbejë edhe ambientit. Nuk ndotet ambienti, por materialet ridestinohen, se e dim që banerat janë shumë zërë të degradueshme në ambient. 50 çanta tashmë janë porositur nga dy kompani. Çmimi për copë është 25 euro, derisa porosia mund të bëhet përmes rrjetit social Instagram.